Arjan Konumi dhe Mevlan Shaba duket se kanë ruajtur shoqërinë e tyre edhe jashtë programit. Opinionisti i njohur ngacmon shpesh ish konkurrentin në rrjetet sociale, duke i përmendur femrat me të cilin ka dalë në program dhe dështimin e tij për të dalë përputhur me ndonjërën. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Së fundi Arjani ka publikuar një fotografi nga pushimet e tij në Karaibe dhe nuk mungoi një koment nga Mevlan. Byrazer qenke bo Kolumbian, i ka shkruar ish konkurenti, por përgjigje Arjani ishte ajo që shkaktoi shumë të qeshura. Me që stë eci me të bardha, po të gjenje me ngjyrë këtejo mavri, ja ktheu opinionisti.